Zoti Zemaj, edhe një pyetje se ju that pak më parë që presim hetim të pavarur për audio përgjimin dhe për këtë skandal të dytën në radhë që ka të përfshirë zonjën Kusari Lila dhe Milan Radojçit. Mendoni që edhe duke bojkotuar këtë seancë të jashtëzakonshme sot në kuvend, por edhe duke mos u shprehur në lidhje me audio përgjimin e publikuar në një mënyrë apo në një tjetër, Albin Kurti po e mbron zonjën Kusari Lila? Po tash është dëshmuar se Albin Kurti nga fillimi i shpërfaqjes aferave që ato kanë rezultuar korruptive ose shkelje ligjore, ka dalë në mbrojtje. Për shembull, ju kujtohet mbrojtja që ishte bërë ambasadorit Martin Berishaj, i cili është implikuar në një aferë më shumë se 6 milion tërheqje paras kesh nga bankat e Kosovës, ose mbrojtja që ishte bërë kryeshefit të korporatës energjetike të Kosovës, që tash është duke u gjykuar për korrupsion dhe shkelje të detyrave zyrtare. Albin Kurti dhe Lëviza Vendosi skajshmirisht i kanë mbrojtur këta persona, shpeshherë duke akuzuar dhe drejtsinë që kjo po bëhet vetëm sa për të lënduar gjoja pushtetin e pastër të tyre. Por faktet po flasin ndryshe, ndërsa këtu kemi një çështje që është sensitive, sepse për gjithë përvojën time që e kam politike, ndoshta sot dhe dje jam ndier tepër i ofenduar që jam pjesë, edhe mund të jem pjesë e një kuvendi, një sallë ku njerëz që kanë marrë mbështetje të madhe popullore mund të pajtohen me faktin që kanë rënë në përgjime me një person i cili është i kërkuar për vepra kriminale dhe atë në dëm të territorit edhe të kushtetutës ose edhe të jetës së qytetarëve të Republikës së Kosovës në veriun e vendit edhe kudo ai kur ka vepruar. Kjo nuk ka ndonjë përgjigje tjetër, por turpi është aq i madh saqë do të duhet të ketë një ndeshkim të madh politik për këta njerëz. Ndoshta kërkim falja do të ishte mbulesë për diçka, por tash është e vonshme sepse kjo tendencë që keni pasur edhe që është përfaq, ku nuk ka guxim politik intelektual të vije para kuvendit të Kosovës, edhe të thojnë të vërtetën ose të kundërshtojnë atë që janë pretendimet tona dhe që do duhet të jenë pretendime të zbardhura tash në agendat e prokurisë. Institucionalisht zoti Zemaj, mund të kërkoni shkarkimin e zonjës Kusari Lila? Po si pas rregullore se punës së kuvendit, shkarkimi është ndërlikuar këtu në kuvendin, ose marja mandatit ajo që quhet, nuk është sikur është në shtetin am të Shqipërisë, por do shta përgjësia morale do të ishte një largim nga një e keqe e cila mund të përfshi gjithë levizin vetë vendose, sepse aty ka njërës të mirë, ka deputet që në të ndërshëm që unë i njo dhe kam respekt të jashtëzakonshme, edhe që ndajmë respektin e tillë dhe unë mendoj që ata nuk janë të përfshirë, disa besoj që edhe nuk kanë qenë në djeni, po kupola e cila udhëheq me lëvizjen e vendosje, ata që marrin vendimet larta, 100% besoj që janë të përfshirë dhe duhet t'japin përgjegjësi. Dakor, zoti Zemaj, faleminderit shumë për kohën tuaj. Kurdo që vetëvendosja të jetë gati për të debatuar edhe në parlament, do t'ju ndjekim për të parë se si do të vijojë kjo histori edhe me hetimin nga ana e organeve të drejtësisë. Faleminderit shumë për kohën.